Kofshe që ju duhet më konë shumë krenore dhe të kësumë që ata jënë zhduk pjesa 2. Gjarpi mëj malë që një e njojmë dhe jetën momentalisht në tokën tonë është anakonda e gjelbër. Anakonda e gjelbër të arrinë me gjatësi deri në 4 meter dhe peshon diku 500 kg. Mirë po para 50 milion viteve ka ekzistu një gjarpër që u quajtë Titanoboa. Dhe e gjarpër ka qenë diku me gjatësi deri në 20 meter dhe pesha e ti ka qenë deri në 2 tonë. Nofka e Titanoboas nuk u kone krijuar me gëldit vetëm një njeri, po 2 njerëz ose ma shumë. Fuqia e këtij gjarpi për me shtrëngu ka qenë 200 kg për 4 orë. Që i bjen që fësa i gjarpët kish më shtjel ty i shkon njenë si kur ti me kop një sfungjera dhe me shtyp. Jo është qiponja maj modhe që ka egzistu në ajerë. Kjo është qiponja që është qiponja hast dhe ka jetu para 1400 vite. Tetra teksoj qiponjen krasim me dorin e njeriu. Këtu mund të ashini krasimin e qiponjes hast dhe krasim me aton që e kemi sot na. Dhe për fatë të keq, kjo qiponjë gjigante nuk ka hongër kofsh, po ka hongër fëmijë të vegjël.